Ngjela, edin amerikanët si Erzon Oldashi bashën në PD. Nga Spartak Ngjela, janë tre kërcënime që po i vinë ndërkohë korrupsionit të lartë shtetror, nga reforma në drejtësi, nga reforma antikorrupsion dhe nga reforma e sistemit zgjedhor me lista të hapura. Me lista të hapura, Sokol Oldashi Erzon sërish Lulzim bashën në Partinë Demokratike. Duhet të theksojmë se likuidimi klasës e lartë politike si goditje kryesore do të vi nga funksionimi SPAK-u, do me thënë nga filimi i hetimi gjyqësor kundër pushtetarve të lartë, përkatësisht nga Biroja Kombëtare e Hetimit, nga Prokuroria e Posaçme dhe nga Gjykata e Posaçme. Këtyre tani po jushtohet dhe reforma e sistemit zgjedhor me lista të hapura dhe prandaj çështja e likuidimit të tyre bëhet edhe më e plot. Prandaj, nëse opozita parlamentare qëndron për listat e hapura, atëherë SPAK-u, që tani është kërcënimi i tyre antikorrupsion, i shtohet dhe sistemi zgjedhor me lista të hapura. Kjo na jep të kuptojmë se ata të korruptuarit të lartë që mund të shpëtojnë nga SPAK-u do të rrëzohen me anë të listave të hapura. Por a e dinë ekspertët ndërkombëtar këtë fakt? Sigurisht që ata janë të qartë dhe mendohet se pikërisht për këtë do ta përkrajnë iniciativën e opozitës parlamentare, të cilën ata vetë kanë inkurajuar për të mos e prishur parlamentin me shpërndarjen e tij. As Rama dhe as Basha nuk dalin dot deputet nëse vendoset sistemi me lista të hapura, dhe si rjedhoi do të rrëzoheshin edhe si kryetar të Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Pikërisht me këtë arsye, me vendosjen e sistemit të listave të hapura, rrëzohet përfundimisht tirania partiake e dy kryetarëve të partive të mëdha, të cilët janë në krye të tyre jo me zgjedhje, por me uzurpim korruptiv. Të dyja partitë mëdha të Shqipërisë, PD dhe PS, nuk i kanë kryetarët e tyre si rezultat i zgjedhjeve respektive në partitë e tyre, por si rezultat direkt i korrupsionit. Është forca e korrupsionit si blerje individësh, ajo që i ka bërë kryetar partish që të dy, edhe Bashën, edhe Ramën. Realisht, pikërisht, ky është shkaku që nuk dalin dot deputet me listat hapura, sepse në funksion të këtyre listave, bazat e partive do të zgjedhin individin me karrierë politike dhe jo flukset pa përkraje që kanë implementuar në strukturat e partive të tyre Rama dhe Basha. Për ta kuptuar dhe më qartë këtë, na duhet të theksojmë se të dy këta kryetar kanë gjashmëri të plot me njëri tjetrin në ngritjen e tyre, në përpostet e tyre si pronar të partive që përfaqësojnë. Po, cili është ngjasimi i lançimit politik në karrierën politike të Ramës dhe Bashës? Të dy këta, po një lloj, njëri pas tjetrit eliminuan kongreset për zgjedhjen e kryetarit të partisë, duke futur skemën një antar një votë. Kjo ndodhi sepse kuptohet që këta nuk e manipulonin dot kongresin zgjedhor të partive të tyre për votën e kryetarit, nga që as Rama dhe as Basha nuk kishin lidhje organike me partitë që donin të rëmbenin. Prandaj kongreset partiake nuk do t'i zgjidhin. Kurse votimin një antar një votë manipulonin e bandat e tyre, ashtu siç e manipuluan. Të dy e kanë marrë partin duke qenë më parë njëri pas tjetrit kryetar të Bashkisë së Tiranës. Të dy nuk kanë profesion që të njohin ose ligjin ose tregun dhe janë manipulues të ngjashëm në plerjen e partive me leje ndërtimi. Në fakt, Basha kishte edhe ndihmën e bandave të Saliut që i dhanë sigurimin e manipulimit të procesit partiak zgjedhor kundër Sokol Oldashit. Por tani me lista të hapura, si mendoni ju, Bashës nuk do t'i ringjallet Sokol Oldashi? E pra, por tani që të dy këta kryetar, edhe Rama dhe Basha, janë drejt likuidimit sepse edhe nëse i shpëtojnë SPAK-ut, sistemi zgjedhor me lista të hapura i rrëzon që të dy si kryetar të PD-s dhe PS-s. Por jo, në fakt, do të varet nga qëndresa e opozitës parlamentare. Nëse kjo opozitë qëndron, majoranca nuk i ka votat në parlament, kurse opozita parlamentare e ka interes kryesor për mbijetesën e saj në këtë sistem. Pikërisht kjo është arsyeja që ajo nuk do të rriqet. Ndërkohë, për arsyen Oldashi që përmendëm më lart, është kuptuar se më i shqetësuar për listat e hapura është Lulzim Basha. Ai po i luan të gjithë gurët që sistemi elektoral me listat e hapura të mos aplikohet. Por shenjat janë që ai do të aplikohet sepse mos votimi parlamentar nga opozita krijon krizë të cilën nuk mund ta lejojnë ndërkombëtarët. E pra shqiptarët tani janë me shpresë sepse me SPAK-un dhe listat e hapura do të çlirohen nga tirania korruptive e liderëve retrograd që kanë shkatruar mirëqenien e shqiptarëve në mbi 25 vjet rresht.